Pastaj, përveç asaj që ke përçtuar vetë, duke qenë se ndoj që debatin, dua të të pyes dhe për faktin që ndërkaq Blinken i takoi edhe krerët e institucioneve më të larta të drejtësisë përfshirë dhe kreun e SPAK, Altin Dumanin. Dhe sigurisht i dha mbështetjen që ata të vazhdojnë me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por paralelisht me këtë, aty ishin të gjithë, edhe krerët e institucioneve, edhe Rama dhe Veliaj, lavdëroi edhe Ramën. A do e kenë forcën e duhur këta njerëz për të luftuar edhe këta lider pra që... Tani, unë doja të specifikoja 4-5 karakteristika të veçanta të vizitës Blinken në Tiranë. E para lidhet me faktorin global, faktorin ndërkombëtar, në cilën vetëm Shqipëria është e vetmja shoqëri në Europë që nuk e merr seriozisht rrezikun e një lufte të Rusisë në Europë. Po të lexoni çdo ditë analistët dhe mediat europiane, janë të mbushura faqet e para me probabilitetin dhe mundësitë reale të fillimit të një lufte, e cila e diskutojnë që është çështje kohe, jo nëse do të ndodhë, po kur do të ndodhë. Në Shqipëri janë shumë indiferent shoqëria dhe nuk e marrin seriozisht dhe mendoj që një nga mesazhet kryesore të Blinken ishte që rreziku rus është shumë serioz dhe real. E dyta, vizita e Blinkenit përkon në një karakteristikë të veçantë në të njëjtën ditë, brenda një 24 orëshi, kur marrëdhëniet Prishtinë-Washington janë në ditën më të zezë të vetë. Brënda ditës sot, se ju ndoshta keni qenë të fokusuar të Blinkeni, përfaqësuesit amerikanë në Prishtinë kanë dalë dy herë, kanë përgënjeshtruar dhe kanë dhënë mesazhe tashpra kundër Albin Kurtit, që e kanë quajtur mashtrues që pretendon që përregullon marrëdhëniet me SBA-n, por përkundrazi ka prishur partneritetin me SBA-n, sipas tyre. Duke përfshirë dhe 48 orë përpara që ndihmësi i Blinkenit paralajmëroi që po prishet partneriteti Kosovë-SBA. Dhe në këtë prizëm përkon edhe baza e Kuçovës, të cilën do doja të shoqëroja dhe të argumentoja atë në cilën hodhi për diskutim zoti Çan. Në një farë mënyre, ardhja e dhënjes së mesazhit të Washingtonit për hapjen e bazës së Kuçovës është një lloj relativizimi i bazës së Bond Steel-it dhe heqjes së ekskluzivitetit të bazës së Ferizaj, bazës amerikane në Kosovë, të cilat pretendojnë që sa kemi amerikanët, kjo është baza më e fuqishme në Ballkan e tjerë e tjerë. Pra, kanë qenë disa mesazhe të heshtura sot të Blinkenit që në një farë mënyre i kanë dhënë një lloj spondi shumë të fuqishëm relativizimi marrëdhënieve me Prishtinën, duke e sfumuar atë. Nga ana tjetër, ardhja e Blinkenit në Tiranë rifreskon dhe njëherë që Tirana konsiderohet partneri kryesor dhe qendra kryesore rajonale e amerikanëve dhe e mbështetjes më pro-amerikane në Ballkan. E katërta, çfarë ishte karakteristike? Blinkeni vërtet e injoroi shumë opozitën, edhe nuk e takoj, po bëri dhe një gest tjetër që nuk e bëri Hillary Clinton. Për shumë mund të zgjithë fjale në parlament, e ignoroj dhe parlamentin. Pra edhe as me sy nuk denjoj që t'i shoh. Pra nuk pranoj që t'japim mesaj në kuvend që e kanë dhënë shumë sekretar shteti të më parshëm, pra nuk pranoj t'i takoj as opozitën e Berishës, as opozitën e Lulzim Bashës, sepse ka një lloj zhgënjimi të faktorit amerikan edhe me ata të cilët dolën kundër Sali Berishës, sepse një nga një fillon shkuan tek balkoni. Dhe tani këta kanë vënë tek rrugica, poshtë balkonit. Këta kanë vënë dyshim që një ditë mund të shkojnë gjithë poshtë balkonit. Dhe ata sot zyrtarizuan që vetëm një faktor politik njohin. Kështu e shefti, okay. Dhe i është Edi Rama. Prit, e pesta, takim specifik dhe sui generis, ishte takimi në të njëtën seli me Erjon Velin, pra tek piramida, aty ku pritit krerët e drejtësis,
u takua dhe me Erjon Velin, i zuri i pusitha Shabani, pa. Nëse dim nëse është takua. Dëgjoj, u takua se e ka publikuar vetë në rrjetet sociale. Dëgjoj, imazhin më vao me fotografi. Ne pam live, më dhan dorën ç'kemi si e. Po nuk ka qenë pusim, ishte edhe më dukej më e gjatë nga fotografitë si bisedë. Është shkurtër po. Agenda e takimeve të sekretarit të shtetit absolutisht aprovohet nga një hierarki dhe kalon në disa filtra. Është pamundur që tjetë një rastësi apo të zihet pusi. Absolutisht është lobuar dhe është relatuar disa herë takimi me Erjon Velin dhe absolutisht nuk mendoj që është i rastishëm, ashtu si që nuk është i rastishëm dhe takimi me Olta Zaçën apo me Altin Dumanin apo me gjithë krerët e drejtësisë, gjë të cilën nuk e bën në shtetet e tjera europiane kur shkon. Pra, ka mendoj që ka disa karakteristika që lidhen qoftë me çështjen rajonale me Kosovën, me Prishtinën, qoftë me rrezikun rus, qoftë me opozitën shqiptare, qoftë me një lider të dytë të majt, por dhe që e shikojnë si një efekt zinxhir të nga Edi Rama tek Erjon Velia dhe si një lloj garancie dhe imuniteti diplomatik që i japin këtij njeriu nëpërmjet kontaktit të drejtë për drejtë, sepse duhet dini kur një person takohet nga sekretari i shtetit, kalojnë të gjitha dosjet, çfarë probleme ka, çfarë akuzash ka mbi të, çfarë. Pra nuk është kaq e thjeshtë sa e bëri Manjani që ia bëi agendën një rikim. Po, absolutisht po, por kush tjetër? Ja një institucion ndërtuar. Kalon në filtra thotë. Qëse mbarë të shkoj, pse ju në filtr dhe ju i filtr. Un dua të jetë thonë tani, gara tjetër, që ta hedh të sillen ca fakte. Kemi pas politikanë Shqipëri që ka shku dhe shpit barë dhe janë burë, mësë është në nëpër shkretar këmurë. Si se mirë të hirë, jo. Ate i bje që është institucionale gjerë. Jo, për Edi Rama është personale. Institucionale, personale. Qani, kishtë diçka për të shtuar? Kam diçka, e para më vjen mirë që këtë shikun ka jave kaluar që ishim bashkë në studio, a i në Skype në këtu, ka ndruar mëndje se kur thashëm Kuçova javën e kaluar, që është Kuçova në lojë e tjere, e keni dhe në atë, kreshiku ta, jo më qa baze. Sot ka ndruar mëndje. Më vjen mirë kreshik, se në fakt, vetëm ju e dini kush nuk dyshon mendje. Për pilotët Ukrajinës, për këtë e patëm debatin. Pra ti vazhdo në mendosh që nuk do ketë pilot Ukrajinës atje. Atëre ky është basti. Atëre ky është basti kreshnik. Më lejo, më lejo të mbaroj. Po më lejo të mbaroj fjalën. Prit, prit zbardhë të ligjit basti, ose u bën zor. Blinkeni i merr leje Ramës për të trajnuar pilotët Ukrainas. Nuk ka nevojë. Se e ka bazën e vet. Llogari që do të thirr. E ka bazën e vet. Rregull, po. Llogari Ramës Blinkeni. Kreshnik u bë ligji basti me vetë me çfarë? Mos na çon në temë tjetër tani. Megjithatë, dëgjoj. Megjithatë se ne nuk do zgjidhim ndonjë gjë, ne thjesht opinionet dhe hipoteza jetin. Po. Ai do të thoshë kreshniku të shkjo. Në qofë se vërtet, dhe për mua këtu duhet, pra në qofë se ka një rëndësi, vizita e Blinkenit, që në fakt duhet ishte vizita e ministrit e sekretarit të mbrojtjes. E ati që ishte... Pa ishme kanë se nuk vjen do të erdi kjo dhe thate i të gjire do thoshte aji. Do të themi këti që. Për mua, të gjitha këto janë lololo. Të gjitha këto janë qoka. Pra Ramës ja jem pështetjen, i thot vazhdo vla me ty e kemi. Dumarit e këtyre i thot me Lalin se e takoja atje për para dhe me këtë, si që i thamë të gjitha këto. Në fakt, unë mendoj, dhe këtu do jemi mund të dalë blof me këtë që them. Lajmi, pas pa kohësh dhe kuptojmë se sot duke marrë të të vesh, është që ndryshon në politikën e madhe, pra në geopolitikën, në momentin që pilot Ukrajinas vinë dhe bëjnë dhe serviten për F-16 në bazë dhe Kuçovës. Dhe me këtë do të anisim Çanin në pjesën. Këtë do anisim. Ja, me këtë që këtë pjesën e dytë. Po sigurisht, i marri me radhë. Pra, është kjo, po se për e të parë Shqipëria, më falë. Këtë dhe Kosovën kemi në pjesën. Për mua, se e fej që emisionin që shkoj të hënën, unë e kam nga disa informacione, po, dhe unë duhet të kuptoj, po unë këtë e shtoj si pyetje, unë nuk kam të vërtetën në këtë mes. Po pra. Unë shtoj si pyetje dhe kërkoj që mos bëj debat me njëri këtu, sepse... Kjo është që ndosht ta rezikojnë pak më të, po më tepër, sepse fëtë me rusët. Prit një sekund. Pra, ne po them pra. Prit mos na fut që tani pra Çani. Por mua nuk është një lojë kaq e thjeshtë. Dakor, pra, pas reklamave këtu do ndalemi. Më fal, dua të them, të gjitha këto, Toni, Edi, të gjitha këto, ti e mi miri, kryeministri mi miri, atje, ka një çmim. Cili çmim i do paguajmë? Flasim pjesën. Ja me këtu do ndalemi, po dua